Kandidati për presidenti LSDM-s dhe i koalicioni qeverisë Stevo Pendarovski, fushatën zgjedhore sonte e përfundon në qytetin e Ohrit. Para tubimit, Pendarovski tha se vota juaj për mua është vot për armërinë e të rinjve, jo izolim të vendit, por integrim në NATO dhe BE. Të djelen do të balafaqoheni me zgjedhje të qartë. Nga njëra anë do të mund të votoni për Siljanovskën dhe me këtë në fakt të votoni për Grujevskin dhe Mickoskin. Me atë vot ju votoni që të ktheheni mbrapa për përçarje të reja, bllokadë dhe izolime, ose të votoni për mua dhe t'i përkrahni politikat e unitetit, paqes, stabilitetit dhe zhvillimit të sigurt ekonomik. Kjo zgjedhje është shumë e rëndësishme. Unë jam i bindur se ju do të votoni në mënyrë të përgjegjshme. Kam besim të thellë tek ju dhe e di se do ta bëni zgjedhjen e duhur. Kryetari i LSDM-s Zoran Zaev tha se në zgjedhje ofrojmë koncepti i cili çon drejt botës së zhvilluar. Unë dhe Stevo Pendarovski kemi dëshirë të njëjtë ta shohim atë dheun me qytetar të bashkuar, unik, të gjithë së bashku, ti shohim një ditë të bukur se fëmijët tanë nuk do të interesoj politika, si që u intereson sot të gjithve, e madje edhe fëmijëve më të vegjel. Nuk do të dinë qytetarët tanë, cilët janë ministra, cilët deputet, kush është kryeministër apo funksionar, por do të fokusohen vetëm në gjërat më thelbësore dhe më të rëndësishme, të cilat ua bëjnë jetën më të bukur. Ky është qëllimi ynë, ky është edhe qëllimi i të gjithëve. Kandidati i LSDM-s dhe i koalicionit tha që para një viti e gjysëm, pushtet i ri të cilët i takon ai, hapi dyert e Evropës, gjithashtu edhe zgjodhi të pajtohet me fqinjet e tij dhe rezultatin e pam kur vitin e kaluar, pas periudhës së gjatë prej çerek shekulli, përfundimisht morën ftesën për antarësim në NATO.